Jemi sërish në studio në programin Familia 7 dhe ashtu si tham pak më parë, do të kemi të ftuar Agesil Qiriazin, i cili do të na flas pak më shumë në lidhje me kontributin e të krishterëve ungjillor në kohën e periudhës së rilindjes kombëtare. Agesili është redaktor pranë Institutit Jetaj Re, por gjithashtu edhe studiues dhe olumtues i historisë së asaj kohe. Kështu që si një person që ke studiuar në lidhje me këtë çështje, me kontributin apo përpjekjet e të krishterëve protestant në Shqipëri për rilindjen kombëtare dhe çështje të tjera siç është gjuha shqipe, cilët janë disa nga emrat që do të veçonim dhe kontributin e tyre konkret, çfarë kanë bërë ata në lidhje me këtë çështje? Padyshim që ne gjatë intervistës do të trajtojmë shumë emra të tjerë që kanë pasur ndikim, por cilët do të veçonit ju si më të rëndësishmit të kësaj lëvizje? Përpara se të kalojmë në emrat konkret, do ishte mirë që të bënim një përmbledhje të shkurtër të sfondit historik në të cilin janë zhvilluar edhe këto ngjarje që në historinë shqiptare futen atë periudhë që njihet si rilindja kombëtare shqiptare. Në fillim të shekullit të 19, kemi një ngjarje që tronditi botën edhe Ballkanin dhe Perandorinë Osmane, që është lëvizja për liri e popullit grek që njihet ndryshe edhe si revolucioni grek që rezultoi me pavarësinë e Greqisë, e një pjesë, jo të gjithë territorit, por kjo gjë tregoi që Perandoria Osmane tashmë ishte një perandori që ishte e dobësuar, nuk ishte më ajo superfuqi që kishte qenë dikur. Kështu që gjithë popujt filluan të lëvisnin dhe të shikonin që ky Goliath tani ishte edhe mund të mundej. Është imposhtshëm. Edhe secili vuri përpara çështjen e vet kombëtare. Dua të them që në të gjithë këtë periudhë, pas pavarësisë së Greqisë, kemi edhe zhvillime të tjera në fushën politike, siç është lufta ruso-turke, e vitit 1877, ku Turqia u mund, edhe kemi pastaj si rjedhoj traktatin e Shën Stefanit, që nuk ishte shumë i mirë për Shqipërin, për teritoret tona, edhe Kongresi Berlinit, ngjarjet që pasuan pastaj lidhja e shqiptare e Prizrenit, edhe deri te pavarësia. Pak a shumë ky është sfondi historik në të cilin zhvillohen ngjarjet. Përpara, në fillimet e shekullit të 19, në kohën që në Greqi zjente kjo lufta, diçka më përpara, kemi për herë të parë bijem në kontakt Robert Pinkertoni, që ishte përfaqësues i shoqërisë biblike për degën e Moskës, takon në Vjenë. E përmend shumë bukur e ka thënë profesor Gjevatloshi këtë, takon në Vjenë një grup shqiptarësh, edhe të cilët i kërkojnë botimin e Biblës në gjuhën shqipe. Dua të them që tradita ka qënë që nga viti 1555, kur është dhe libri parë në gjuhën shqipe, për të vazhduar me Budin, Bogdanin, Gjon Kazazin, Frank Bardin, e të tjerë, por në fillimet e shekullit të 19, pak a shumë nuk gjejmë libra në gjuhën shqipe në masë, kështu që ishte një uri. Populli shqiptar duket që e kishte kuptuar në atë kohë që lëvizja për gjuhën ishte kryesoria për një popull dhe për një komb. Edhe kjo ishte linja e parë e frontit, çështja e gjuhës. Së pari identitetit, së pari që të njihemi si popull, si komb, sepse vërtet ishim ndryshe nga të tjerët. Kishim një histori tonën të veçantë, kishim një gjuhë të veçantë dhe me këtë dëshirë të Pinkertonit, u arrit që u kontaktua, u gjet një person që ishte i shkolluar, ishte Evangjel Meksi, ishte qënë mjek pranë oborit Ali Pashës, edhe në vitin 1819 kanë nënshkruar një kontrat për përkthimin e dhjatës së re nga shoqëria biblike britanike, që ishte krijuar në Londër në 1804. Në vitin 1821, Meksi e mbaroi për kthimin dhe nuk arriti ta shihte të botuar, në fakt se vdiq 2 vjet më vonë, por në 1824 arriti të botojë në Korfuz ungjilli i Mateut si një provë për të parë se si do duke, si do pritej nga njerëzit,
Dhe në 1827 u botua i plot Ungjilli, Dhjata e Re, e plot edhe punët e apostujve. Në vitin 1827, në shoqëria biblike Dega e Korfuzit, edhe ishujve Jonian. Në shkot duhet teksuar që në këtë periudhë edhe shkrimi këndimi më sakt nga ana e shqiptarve nuk është se ishte aq i zhvilluar. Ishte pak, problemi kryesor ishte që Shqipja nuk shkruaj me një alfabet të caktuar. Do me thënë, janë disa sprova, dikush ka bërë një alfabet të veçant, shoqëria biblike e botoj me shkronja greke, me pak modifikime këtë ungjillin, sepse menduan që, sidomos në jug të Shqipëris, shqiptarët kishin marrë një arsim në disa shkolla greke, dhe kështu që i njihnin shkronjat të paktën. Shqipja është shkruar me alfabet latin, me alfabet arab, kështu që nuk ishte një alfabet i vendosur në atë kohë, po gjithsesi ishte një libër në gjuhën shqipe. Po të shohim pak më vonë, në fillimet jemi prap diku nga vitet para se të arrim mesin e shekullit 19, kemi të parën abetare në gjuhën shqipe nga Naum Veqilargji në vitin 1844 dhe e ribotoi pastaj në 1845 fare i ri vetar shqip për dielën nismëtar. Edhe të themi këto janë etapat e para që edhe në Shqipëri zgjohet një ndërgjegje kombëtare që jemi dhe ne si një popull, kemi gjuhën tonë, kemi traditat tona, kemi historinë tonë. Po kemi edhe shkrimin. Kemi edhe shkrimin tonë. Kështu që këta janë të themi librat e parë dhe pionierët e parë të rilindjes kombëtare shqiptare. Pastaj në vitet 1000, domethënë fillimi i gjysmës së dytë të shekullit të 19 ka një hov edhe më të madh. Ka një ndryshim shumë të veçantë në shoqërinë biblike, përfaqësuesi i shoqërisë biblike për Turqinë emërohet Alexander Thompsoni, që ishte një person shumë dashamirës edhe ndaj shqiptarëve, i donte shumë edhe shqiptarët, edhe arriti u takua me Konstantin Kristoforidin, i cili ishte në atë kohë nëndrejtori i një gjimnazi në Tunis, kishte përfunduar një shkolle greke atje, edhe arritën që të tapajtonin Kristoforidin për të përkthyer gjithë Dhjatën e Re, psalmet edhe shumë libra të tjerë nga Dhjata e Vjetër. Edhe atëre me ndihmën e shoqërisë biblike kemi një boom botimesh në Shqip. Për kohën, kemi librin e psalmeve, kemi Dhjatën e Re, janë botuar më vonë fjalët e urtha të Solomonit, libri i Isais, dhe shumë të tjera. Për sa i përket ungjillorëve shqiptar, dua të them që historia fillon e tillë, fillon në qytetin e Manastirit. Aty banonte familja Qiriazi që kishte emigruar nga Kolonja dhe ishte vendosur në fillim në një fshat pranë manastirit në Tërnov dhe pastaj në manastir. Në manastir, një pjestar i familjes Qiriazi, që ishte Gjerasim Qiriazi, ra në kontakt me me disa misionar të bordit Amerikan të misioneve, që kishin shkuar në manastir për të hapur një, për të ngritur një mision dhe për të predikuar fjalën njerëzve në qytetin e manastirit. Aty, Gjerasim Qiriazi, që ishte një djalë i ri dhe ishte një qirak, ishte futur qirak këpucar, mori pjesë në takimet që bënin këta misionarë ungjillorë në manastir dhe ra në kontakt me Biblën. I bëri shumë përshtypje Bibla, i bëri shumë përshtypje fakti që kuptoj që ishte mëkatar vete dhe kishte nevoj që të për ndihmën e Krishtit që të fale nga mëkatet, që Jezusi t'i falë të mëkatet. Kështu që bleu një Bibël në greqisht edhe um rregullua me atë gjë. Dhe përparonte aq shumë në mësimin e Biblës edhe e pëlqeu aq shumë këtë gjë sa misionarëve aty u bëri shumë përshtypje. Kjo gjë. Duket që Gjerasimi e kishte kuptuar atë që thelbin e ungjillit, që njeriu vetë është krijuar, bota, njerëzit është krijuar nga Perëndia, po njeriu e braktisi Perëndin, nuk ju bind Perëndis në urdhërimet e tij, dhe kështu
nga mosbindja hyri mëkati në botë edhe vdekja. Dhe është e pamundur që vetë njeriu ta restauroj këtë gjendje përsëri për të bërë mik me Perëndin. Dhe Perëndia dërgoi Jezu Krishtin në botë që të vdiste për mëkatet e njerëzve, që kushdo që e pranon atë të mos humbas, por të ketë jetë të përjetshme me Perëndin. Edhe ky është thelbi i Ungjillit, thelbi që Gjerasimit i bëri shumë përshtypje. Më vonë, me ndihmën e misionarëve, Gjerasimi shkon në seminarin e Samokovit në Bullgari, ku studion për 4 vjet, edhe fillon punën në një bashkësi të vogël bullgarësh në Shkup, duke si predikues, për të predikuar atyre fjalën të vërtetën e Ungjillit. Mirë po, në Shkup, edhe në atë kohë, kishte një popull si jo të pakët shqiptare, me të cilat Gjerasimi ra në kontakt dhe e kishte shumë për zëmër që këtë lajm të mirë ta ndante me popullin e vet. Edhe vjen në Shqipëri bashkë me të motrën, vendosen në Korç, fillojnë të predikojnë shqip në mësonjtoren e parë shqipe të djemve, të hapur në Korç. Pak më vonë, rreth një vit më vonë, hapin dhe një mësonjtore për vajzat vetë, bashkë me të motrën, edhe fillojnë një aktivitet në qytetin e Korçës, duke bërë edhe vetë programet mësimore, librat e shkollës, e ishte shumë e vështirë. Shpeshherë, për shembull, i shtypnin me një mimografe dhe i shumëfishonin pastaj librat. Nuk është se ishin libra të mirëfill të ndërtuar kështu, por ishin libra. Gjerasimi shkroi shumë pjesë për vjersha, tregime, që me mësime didaktike dhe moralizuese për gjëra të mira, që të mësonin të ndanin gjërat e mira, gjërat e këqija, si janë në këtë punë. Ndërkohë që nuk ka qenë shumë e lehtë për të ardhur deri tek çelja e mësentores, po unë e di që të paktën gjithë nga historia e krishterimit sa i përket Shqipërisë, edhe në Bibël theksohet pali udhtoi deri në Iliri, edhe dim që ka pas një prezencë ungjillorësh edhe protestantësh që prej asaj kohe. Po duket sikur kulmin e ka arritur në këtë periudhë, 1880, le të themi 1912 deri në pavarësia, kur kanë qenë ashtu si the ti dhe Gjerasim Gjeriazin edhe shumë të tjerë. Po si ka qenë ky kontakt i parë me pjesën tjetër, me shoqërinë biblike britanike, që ata pastaj më pas u siguruan që të kishin Biblën në shqip edhe shumë ndoshkrime të tjera pastaj Gjerasimi që të mësonte në ashtu si edhe ti në shkollën e parë shqipe, edhe për krishterimin, për besimin, edhe për ungjillin e Biblës. Si ka qenë ky kontakt i parë mes tyre? Kontakti i parë mes tyre, siç e thash dhe pak më parë, ka qenë në qytetin e manastirit. Domethënë Gjerasimi ra në kontakt në qytetin e tij të manastirit me misionarët e misionit të bordit amerikan të misioneve, të cilët e dalluan Gjerasimin si një person që e mori këtë mësim të ungjillit edhe kishte shumë për zëmër ta ndante me të tjerët, e sidomos me shqiptarët, me popullin e vet. Kështu që me një dëshirë të madhe, në fillim Gjerasimi pasi mbaroi seminarin e Samokovit në Bullgari, siç thash, shkoi në Shkup për të kujdesur për një bashkësi të vogël bullgarësh, duke si predikues edhe si mësues i Biblës, por zemrën e kishte për të ardhur në Shqipëri. Edhe në atë kohë ishte pak e vështirë gjetja e fondeve për të jetuar edhe për të punuar. Kështu që ka një bashkëpunim midis shoqërisë biblike në atë kohë edhe bordit amerikan të misioneve që Gjerasimi të vinte në Korç. Do të mbikëqyrte, domethënë ishte si një do të punonte pak edhe për shoqërinë biblike dhe si misionar i dërguar nga bordi amerikan. Edhe kjo e ndihmoi në fakt sepse kishte shumë Bibla dhe shumë botime që shoqëria biblike i kishte botuar tash në përkthimin e Kristoforidit që duheshin shpërndar. Edhe vetë Gjerasimi me shokë të tjerë kanë ndërmarrë disa udhëtime. Kanë shitur Bibla në Korç, edhe kanë predikuar fjalën e Zotit njëkohësisht, po kanë bërë një udhëtim në për Shqipëri
Domethënë Gjerasimi ka lëvizur në Korçë, në Berat, në Vlorë, në Tiranë, në Kavaj, në Durrës, në Shkodër, madje edhe në Prishtinë. Për të shitur, për të ndarë ungjillin dhe për të shitur edhe Biblat për njerëzit, sepse kishte një interes, kishte një uri. Njerëzit, më kujtohet që Gjerasimi kujton që në Berat, domethënë kishin ishte ofruar një njerëz që ishte edhe i pasur, të blinte shumë Bibla që t'i shpërndante falas pastaj për njerëzit, për komunitetin. Kështu që pak a shumë ky ishte konteksti në të cilin Gjerasimi ra në kontakt me ungjillin. Pastaj vendoset në Korçë në vitin 1890 dhe fillon predikimet aty dhe bashkë me të motrën e cila kishte mbaruar kolegjin femëror në Konstantinopoj. Ishte një kolegj i hapur nga misioni amerikan në atë kohë, siç ishte Robert Kolegji i njohur për djemt. Kolegji i femëror ishte për vajzat, edhe Sebastia kishte mbaruar këtë kolegj me rezultate shumë të mira dhe kishte shumë përzëmër që të punonte si mësuese. Dhe erdhën në Korçë me këtë ide, do predikonin ungjillin në gjuhën shqipe dhe do të bënin një punë të mirë edhe për komunitetin, të hapnin një shkollë për vajza, nga që ishte pak e vështirë. Shkolla shqipe nuk kishte në atë kohë përveç shkollës së djemve dhe ajo ishte pak e vështirë që vajzat të shkonin në shkollën e djemve. Megjithse ishte më shumë çështja opinioni se sa nuk lejoj, po ishte mentaliteti. Ndërkohë që besoj këtu është edhe ajo që vetë Gjerasimi dhe Sebastia kanë kuptuar të rolin e rëndësishëm të kishës për t'ju gjendur pranë komunitetit, për t'a ndihmuar. Edhe pikërisht kanë menduar një gjë të mirë. Po. Shqiptarët nuk kanë çfarë të mësojnë, si të lexojnë Biblën, si ta studiojnë vetë, pse mos i mësojmë shqip shkrimë dhe këndim. Mm-hmm. Fillimisht e kanë bërë këtë me shkollën e djemve, ashtu si shta me mesentoren e parë, pastaj me shkollën e vashave. Cili ka qenë qëllimi, thelbi i gjithë kësaj veprimtarie tyre? Çfarë donin ata përmes shkollës? Unë mendoj që përmes shkollës ishte një emir e madhe e komunitetit. Komuniteti aty në Korçë ishte një komunitet shqiptarësh, edhe gjuha e nënës ishte shqipja. Është pak e vështirë që një popull të përparoj kur nuk ka gjuhën e vet. Edhe po të shikojmë të gjithë popujt që kanë përparuar sot, i kanë përparuar në sajt të gjuhës së tyre. Unë nuk njoh ndonjë popull që ka marrë një gjuhë të huaj dhe ka përparuar nëpërmjet asaj. Megjithatë, ky ishte qëllimi që edhe shqiptarët kanë gjuhën e tyre dhe duhet të përparojnë me këtë gjuhë. Hapja e shkollës së vashave ishte një e mirë e madhe për të gjithë komunitetin edhe duket pastaj rezultatet e saj duken më vonë në rjedhën historike. Aty mësoheshin të gjitha shkencat, mësohej matematika, mësohej gjuha shqipe, mësohej dhe anglisht, mësohej dhe Bibla, mësoheshin, ishte si një shkollë normale në të gjitha, siç mësonin të gjithë popujt e tjerë. Sa e vështirë ka qenë për pjesëmarrjen, për nxënësit atje? Vështirësia ishte e madhe, sepse ishin dy faktorë që e pengonin. Pavarësisht se leja u mor nga perandoria osmane, duket që nuk ishte një leje dhënë me gjithë zemër. Do me thënë ishte si ndoshta leje kushtëzuar që s'kemi çfarë bëjmë tani për çështje rrethanash të ndryshme politike, sepse dhe perandoria osmane vetë ishte nën presion, por u lejua të hapej kjo shkollë, megjithatë kishte shumë shkopinj më vonë pastaj që ajo të mos vazhdonte. Domethënë të ishte si një gjë që të mbyllej. E para ishte njëherë që kisha greke që ishte në Korçë bënte një propagandë anti-shqiptare në atë kohë dhe nuk lejonte që të krishterët ortodoks që ishin të përdornin gjuhë tjetër shqipe, sepse propagandonin që gjuha që flet Perëndia, gjuha e Perëndisë është greqishtja dhe nuk kuptohet gjuha shqipe nga Perëndia. Në fakt është një qëndrim që kisha greke nuk e ka mbajtur vetëm në atë kohë, jo vetëm ndaj shqiptarëve, e ka mbajtur edhe ndaj bullgarëve. Po thuaj se janë të njëjtat përpjekje edhe ndaj
kombit bulgar, paka shumë për ta penguar në, në gjuhën e vetë atë. Pasta kjo ishte edhe një mënyrë për ta asimiluar edhe popujt e tjerë. Po, ishte një mënyrë asimilimi. Faktor tjetër ishte vetë perandoria Osmane që edhe ajo nuk e shihte me sy të mirë këtë gjë. Madje në perandorinë Osmane në atë kohë ishte ajo që njihej si sistemi mileteve, nuk njiheshin si kombe, po njiheshin në bazë të feve. Do me thënë, paka shumë në teritorin shqiptar, ata që ishin grek, ortodox, konsideroheshin si grek, kurse që ishin musliman, konsideroheshin si turq. Nuk ekzistonte, nuk donin ta propagandonin kombin. Nuk kishte shqiptar autentik si pas tyre, sepse e shikonin nga ana fetare, nuk e shikonin nga ana kombëtare në atë kohë. Kështu që kjo shkollë, shqipe që u qeli ishte një dritë që u hapë në Korçë dhe rreth saj u mblodhën shumë nga patriotët më të njohur të asaj kohe. Do theksoja, në Korçë, në komunitetin e Korçës dhe jo vetëm aty, edhe jashtë saj, kanë dhënë ndihma në libra, kanë dhënë ndihma në të ardhura, që kjo shkollë të mbaj hapur, kanë kontribuar. Për shumë, do thosha, Petronini Luarasi është një nga ata që e ka përkraur shkollën Shqipe të Vashave, Jovan Kosturi në Korçë, Sami Pojani, janë, pastaj kemi shoqërinë e Bukureshtit, me kryetar Nikola Naçon, të cilët edhe ata kanë ndihmuar shumë me libra shkolle që i shtypnin në Bukuresht edhe i kanë dërguar për shkollën Shqipe të Vashave. Mm-hmm. Për ndjekja ka qenë e madhe, do me thënë në atë kohë, gjerasimit po thuaj se është tentuar t'i bëhen dy era tentat për ta eliminuar, kam patur për ndjekje nga më të ndryshmet kërcënime, për patriotët, kërcënime për njerëzit që dërgonin fëmijët në shkollë. Megjithatë, nuk u ndal dot kjo gjë. Edhe kjo shkollë kishte një ndikim shumë të madh, jo vetëm në vajzat që mësonin, po edhe në familjet e tyre. Madje mbas diteve për shembull gratë e Korçës, Sevastian mblidhej me gratë e Korçës për të bërë mësim edhe bible, po edhe fundore. Edhe madje si që kujton Sevastia, vajzat që mësonin këtu në shkollën Shqipe ishin më të mira në pundore dhe se vajzat që ishin të shkolla greke. Dhe më thënë bënin pundore... Ishin më të aftë. Ishin, nuk e di, ishin treguar më të zonjat. Ndërko, ajo që vjetre më sakt, duhet di pak këtë kontekstin që, ose më sakt, backgroundin që gjetën ata në Korçë. Pse pikërisht zgjodhën Korçën? Ka qenë më lehtë atje për të ndërhyr? Pse u vendos Korça si zona ku do të hapej, do filloj me shkollën shqipe? Ndoshta edhe për shkak të një kulture më të vjetër, diçka e tillë. Unë mendoj që është rastësore ti është si zgjedhje. Nuk mendoj që është krejt rastësore. Mund të ketë një element rastësie, po mendoj që një rol të madh ka luajtur dhe afërsia që ka patur nga manastiri. Mm-hmm. Manastiri ishte atëre qendra e vilajetit, po Korça ishte qyteti dytë i vilajetit. Korça kishte pasur edhe më përpara një aktivitet të tillë patriotik pro Shqipërisë, pro gjuhës shqipe. Jo më kot përmenda Naum Veçilargjin, për shembull, që ishte nga Vithkuqi. Përmenda mësojtoren shqipe të djemve. Një nga drejtorët, për shembull, ka qenë dhe Petronini Luarasi. Kështu që Korça zjente nga një aktivitet patriotik. Dhe në udhëtimet që Gjerasimi kishte bërë, kishte parë një etje shumë të madhe për gjuhën shqipe, edhe për ungjillin shqip. Prandaj vendosën që të qëndronin në Korçë për të bërë aktivitetin e tyre. Ndërkohë që ka pasur edhe emra të tjerë, besoj pastaj dhe përsa i përket kontributeve përveç shkollës shqipe, që është shumë e rëndësishme,
ka pasur emra të tjerë të krishterësh ungjillor që kanë vazhduar punën e mirë që kanë filluar familja Qeriazi, Petronini, Luarasi apo të tjerë, Konstantin Kristoforidi e shumë të tjerë që janë përfshirë në këtë çështje kombëtare. Çfarë janë disa nga emrat të tjerë ose cilat janë disa nga emrat e tjerë që ne mund të përmendim në këtë kuadër për kontributin e tyre? Shkolla shqipe në Korçë u bë bërthama e kësaj gjëje. Fillimisht u hap në një shtëpi të marrë me qira, në shtëpinë e Grigore Eliade Frashrit, në vitin 1891, po një vit më vonë, Gjerasimi arriti edhe me ndihmën e miqve të ti, të blinte një shtëpi të pa përfunduar, e përfunduan dhe aty e bën edhe shkollë, edhe kishë për të predikuar fjallën e Perëndis. Edhe kjo shkollë u bë bërthama e lëvizjes ungjillore në Korçë dhe në Shqipëri në atë kohë. Gjerasimi për fat të keq nuk jetoi shumë gjatë, pas hapjes së shkollës shqipe, ai për shkak të një tuberkulozi që kishte, vdiq shumë shpejt, vdiq në 2 janar 1894. Dhe punën e Gjerasimit e mori përsipër ta vazhdonte Sevastia, motra e tij dhe i vllai Gjergj Qiriazi. Që dhe a ishte në moshë të re në atë kohë. Kanë qenë periuda të vështira në atë kohë, jashtë viti 1894. Me gjitha të, në vitin 1895, duke që puna me shkollën e vashave ecte mirë, pasi kemi të diplomuarat e para në vitin 1895, dhe pak më vonë kemi dhe një konvikt të çelur që vajzat që nuk kishin mundësi për shkak të distancave edhe që donin të ishin pjesë e shkollës, kështu që duke që puna ecte përpara, pavarësisht të vështirësive administrative, kërcënimeve, puna vazhdonte. Në vitin 1900, shkollës shqipe i shtohet edhe Grigor Cilka, që është një nga patriotët e njohur të asaj kohe. Edhe ai vinte nga qyteti i Manastirit, ku ishte bërë besimtar atje, është me origjinë nga Vizkuqi, por prindrit të ikur pak a shumë siç lëvizin sot në për qytetet e mëdha për çështje pune, të lëvizur nga Vizkuqi në Manastir. Edhe aty Grigor Cilka aty ka rënë në kontakt me misionarët ungjillor dhe është bërë i krishterë. Në vitin 1900 kthehet nga Amerika pasi kishte mbaruar seminarin teologjik të Unionit në New York, dhe ku ishte njohur dhe ishte martuar me një besimtare bullgare që quhej Katerina Stefanova ose tashi Cilka, dhe të dy vinë në Korçë dhe bëhen pjesë e kishës edhe e shkollës shqipe të vashave, duke dhënë mësim në gjuhën shqipe, duke mësuar edhe anglisht, edhe duke predikuar fjalën e Perëndis të dielave ose duke punuar me burrat zakonisht në Korçë. Ndërsa e shoqja që me kombësi ishte bullgare, po në historinë e Shqipërisë unë do ta renditja si një nga shqiptaret më të devotshme dhe me zemër më të madhe. Ajo kishte mbaruar për infermieri, edhe bënte këto lëndët shëndetësore, lëndët e ekonomisë shtëpiake për vajzat në Korçë. Gjithashtu do të përmend Thanasinën, është një tjetër emër i njohur që kishte qenë mësues në shkollën e parë shqipe të djemve, është nëndrejtori i dytë i shkollës një vit pasi Pandeli Sotiri dha dorëqen si drejtor kur u çel. Vitin e dytë u bë drejtor Thanasina. Që ju bashkua shkollës shqipe të vashave në Korçë dhe gjatë gjithë kësaj kohe kemi një aktivitet të dëndur edhe botimesh. Sidomos Thanasina u mor me rishikimin e ungjillit për ta bërë me një alfabet, sepse për shembull Kristoforidi ungjillin në dialektin tosk ishte botuar me shkronja greke. Kështu që kemi një aktivitet, edhe sidomos pas kongresit të manastirit, një aktivitet të shtuar për të bërë me alfabetin e ri tani që kishte dalë pas kongresit të manastirit. Dua të them që
Lidhja e këtyre punëtorëve ungjillor me të gjithë patriotët e njohur të kohës ishte shumë e fuqishme. Edhe Joralher vet këta personazhe ishin protagonistë, u bën protagonist në etapa të ndryshme historike. Dua të përmend për shembull kongresin e manastirit ku Gjergj Qiriazi ishte në rolin e nën kryetarit të kongresit edhe ishte pjesë bashkë me Grigor Cilkën, ishin pjesë të komisionit që u morë për shqyrtimin e ABC-s. Ishte dhe Parashqevi Qiriazi, që dhe ajo kishte mbaruar kolegjin femëror në Stambol dhe ishte bashkuar shkollës Shqipe në vitin 1904, duke shërbyer edhe për një vit edhe si drejtoresh e shkollës, dha një kontribut shumë të madh për zgjidhjen e çështjes ABC-s, që ishte një, siç e folëm më përpara, Shqipja shkruaj me disa lloje alfabetesh dhe që të arrijë drejt një gjuhe sa më të kuptueshme, të një gjuhe sa më kombëtare, filloi puna duhet nga një alfabet i unifikuar, që të fillonte edhe gjuha të unifikohej. Kështu që një vit më vonë, në vitin 1909 për shembull, Sevastia Vet, Gjergji apo dhe Grigor Cilka marrin pjesë në kongresin e Elbasanit, që hapi ishte një kongres arsimor që mori vendim për të hapur një shkollë normale në Elbasanit për të bërë mësues, se tashi shkollat, poritej nevoja për të hapur shkollat të tjera, nuk do mbetej vetëm me një shkollë. E drejt. Kështu që kanë dhënë dhe aty një kontribut shumë të madh për të hapur këtë shkollë normale, themeluan dhe një shoqëri në Korçë për parimi që do të ishte si ndihmë për shkollën normale të Elbasanit. Vetë për shembull Sevastia është marrë me botime tekstesh, ka bërë një gramatikë të gjuhës shqipe, Parashqevia ka bërë një abetare të gjuhës shqipe. Gjergj Qiriazi gjithashtu është marrë me artim tekstesh, kemi një fizik nga Gjergj Qiriazi që është botuar në Bukuresht, në shoqërinë Drita të Bukureshtit, ku botoheshin dhe librat e Naimit, Sami Frashrit. Gjithashtu, Gjergji për shembull ka dhe një libër tjetër, Botanika, që nuk është botuar, por që duke ndjeshëm kontributit tyre në sidomos në gjuhën dhe në shkrimin shqip, sepse dua ta theksoj edhe këtë, ishte via e parë e frontit, çështja e gjuhës edhe identitetit ton kombëtar, që lidhej po me gjuhën, ishte pararoja e pavarësisë. Via e parë e frontit ku luftonin shqiptarët. Kështu që është një kontribut shumë i çmuar. Deri në vitin 12, që u shpall pastaj më në fund pavarësia, dua të them që shkolla shqipe e Vashave ishte si qëndroi, mbeti si një dritë, të paktën deri në vitin 12. Më vonë pastaj kur filloi lufta e parë botërore, shkolla u mbyll për shkak të pushtimit grek të Korçës, ardhin e trupave të paregull të andarte, dhe kështu u detyruan që kjo shkollë të mbyllej pastaj më vonë, po... Edhe periuda e pas pavarësisë ka pasur një tranzicion në fakt, që me rëzimin e qeverisë Ismail Qemalit dhe ngjarjet e tjera që rodhen, që duket se futën një krizë Shqipërinë, por edhe në këtë rast kanë qenë në front parë disa ungjillorë. Çfarë mund të themi në lidhje me kontributin e tyre? Unë do theksoja këtë gjë që 1912, 28 nëntori 1912, shënoi një etapë të re në historinë e Shqipërisë, po nuk ishte gjithë çka që ndodhi, do me thënë me një shpallje pavarësie. Rruga ishte e gjatë, do me thënë historia e Shqipërisë kalon në shumë peripeci. Mm-hmm. Qeveria Ismail Qemalit ishte e dobët, nuk arriti të kryente plotësisht të gjitha funksionet e një shteti shqiptar, jo vetëm për fajt të përbërjes, po për shumë faktor, edhe faktor të jashtëm politik që ndikuan, kështu që u rëzua shpejt si qeveri, janë përpjekjet pastaj për ardhjën e një princi të huaj, si që ishte ardhja e princ Vidit, edhe më vonë paka shumë, puna e shtetit, stabilizimi i shtetit shqiptar fillon pas vitit 1920. Do me thënë, pavarësia u shpall në 12-ën, po 1920-a e mbrapa filloi të konsolidohet e të stabilizohet tamam shteti shqiptar. Kështu që
edhe këto vite ishin vite të turbullta, është lufta e parë botërore që ndodh në 14-ën, ose kryengritja në Durrës. Kryengritja në Durrës, unë do përmend këtë gjë që edhe në këtë periudhë, përveç anës arsimore, unë gjillorët janë marë dashur pa dashur edhe me anën politike të çështeve, sepse kishte nevojë që dikush të merre edhe me këtë anë politike. Nuk ishin të shumë të njerëzit që merreshin me këtë gjë. Një grup i vogël patriotësh ishin që ishin në ball të kësaj pune, kështu që në këtë pikë si duket e ndjen për detyrë edhe këta njerëz të komunitetit ungjillor që të përfshiheshin në çështjet politike. Dua të përmend një gjë, për shembull, Fejim Zavalani në kujtimet e veta për klubin shqiptar të manastirit përmend që në vitin 1905 si përbërës në Komitetin e Fshehtë për Lirinë e Shqipërisë ishte edhe Gjergj Qirjazi edhe Grigor Cilka, që u bën në manastir, më vonë u kryesua nga Bajotopulli pastaj, po Fejim Zavalani e përmend që mbledhjet i bënim në shtëpinë e Qirjazit në manastir, madje si duket për pak kohë ndoshta ka qenë edhe kryetar Gjergj Qirjazi. Gjithashtu dua të përmend një tjetër aktivitet, diçka përpara shpalljes së pavarësisë, që ishte shoqëria e zonjave dhe e grave në Korçë që ylli mëngjesit e bërë nga Parashqevi Qirjazi. Që ishte për të që përkrahte dhe promovonte gjuhën shqipe me gratë dhe me vajzat e Korçës. Gjithashtu, me që përmendët periudhën e Princ Vidit, edhe në këtë kohë, kur u ndodhi kryengritja e Shqipërisë së Mesme për të larguar Princ Vidin, është e çuditshme që të krishterët ungjillorë i gjenë edhe aty prapë janë në ball të luftës. Dua të përmend, për shembull, Grigor Cilka gjendet në Durrës në ato kohë. Shpallja e pavarësisë, Grigor Cilkën e gjeti në Elbasan. Ishte atje bashkë me Zotin Erikson, që ishte një misionar i ardhur nga bordi amerikan, që donte të hapte një kishë, një shkollë, edhe një spital në Elbasan. Edhe paka shumë në periudhën e pavarësisë, kur do ngrihej flamuri, Grigor Cilkën e gjejmë atje, madje është me atë grupin e patriotëve, me Aqif Pash Elbasanin, që do ngrinin flamurin në Elbasan, Për para se të ngrihej në Vlorë, për shkak se Elbasani rezikoje nga ushtrit serbe. Madje ushtrit serbe e pushtuan Elbasanin, edhe arestuan Grigor Cilkën, Eriksonin e përzun nga Shqipëria, edhe Grigor Cilkën e dërguan, si të themi, në internim në Bulgari, në Dedeagaç. Më në fund, në këto vitet 14, pastaj e gjejmë prapë në Durrës Grigor Cilkën, duke ndihmuar emigrantët, është bashkë me të shoqen me Katerina Cilkën, ajo si infermiere. Madje e gjejmë edhe në vit të parë të frontit, unë në kujtimet e veta Mjal Grameno e tregon që bashkë me Grigor Cilkën kaluan lumin Steman, duket për të folur me një nga shokët e vet, që quaj Bektash Cakrani, më duket që ishte gabimisht, ishte në krahun e kundërt, ishte ndihmonte pak a shumë lëvizjen kundra shqiptare, dhe mënyra se si e përshkruan, në përmes të plumbave kanë vajtur, kanë edhur lumin që janë takuar me Bektash Cakrani për të sqaruar pozicionin dhe çfarë ishte qeverisja e Vidit në të mirë të Shqipërisë, pavarësisht se ky ishte një qeveritari huaj, por ishte një pjesë e shtetit shqiptar që kishte filluar që në 1912. Mund të përmend që gjatë kësaj kohe Sevasti Qirjazi, Parashqevi Qirjazi, domethënë në luftën pas luftës së dytë, kur filloi lufta e dytë botërore, i gjejmë në Amerikë, kanë emigruar në Amerikë, po dhe atje kanë filluar një aktivitet të dëndur patriotik, edhe politik, kanë filluar kanë bërë një parti politike që quhet Partia Konservatore Shqiptare, nxjerrin dhe një gazetë atje, një revistë Ylli i Mëngjesit në 1917, dhe kanë një aktivitet të dëndur politik në dobi të çështjes shqiptare. Në vitin 1920, Parashqevi Qirjazin e gjejmë në krye të delegacionit të shqiptarëve të Amerikës, të një prej delegacioneve të shqiptarëve të Amerikës, në konferencën e faqes në Paris,
për të nëmbrojtje të drejtave të Shqipërisë. Të Shqipërisë. Kështu që duket një kontribut i gjerë ky i të krishterëve ungjillor, megjithëse shumë pak ashtu si e thash din në lidhje me këtë. Unë të falenderoj Gesi që ti ke ndarë me ne gjithë këtë vi historike për të na bërë një pasqyrim të thellë të asaj çfarë ka ndodhur. Kështu që edhe sot besoj që është një thirrje edhe për të krishterët ungjillor shqiptar që mund të jenë pak më aktiv në këto çështje kombëtare. Nuk po them jo vetëm në anën e komunitetit, ndihmës që ne japim, opse jo edhe për ndikuar tek politika me parimet, vlerat tona që të mund të ndërmarrin iniciativa në dobi të kombit. Mund të shtoj edhe diçka. Po. Do të thosha që historia e Shqipërisë është si një sajt arkeologjik ku një pjesë e gjërave akoma nuk janë zbuluar, një pjesë janë zbuluar, edhe do thosha që njohja e historisë ungjillorëve në Shqipëri është një njohje edhe e historisë Shqipërisë, është një njohje. Unë dua që të përmend me këtë rast, sot, një kontribut të madh, të shquar, në këtë drejtim po jep Instituti për Studime Shqiptare dhe Protestante, me botimin e disa librave nga studiues të ndryshëm. Për shembull është botuar libri janë botuar kujtimet e Sevasti Qiriazit. Atë që kemi edhe këtu. Po, mm-hmm. Po. Libri një biografi nga John Juan Rudy për Gjerasim Qiriazin, është botuar Thesaret e Shoqërisë Biblike nga profesor Xhevatloshi. Janë botuar dhe pritën të botohen akoma një sërë librash të tjerë për kontributin e ungjillorëve shqiptar. Kështu që në fakt në historinë e Shqipërisë mendoj që duhet të njihet edhe kjo anë. E ka nisur së pari profesor Skënder Luarasi me një monografi për Gjerasim Qiriazin në vitet e diktaturës komuniste dhe tani po botohen edhe këta libra të tjerë që na ndihmojnë që ta njohim edhe më shumë të paktën ne brezat më të rinj edhe brezat që do vinë, ta njohin këtë kontribut. Edhe dua të citoj një shprehje që ka qenë si një moto e Sevastis që thotë: unë i konsideroj heronj ata që sakrifikojnë veten për të tjerë dhe jo që sakrifikojnë të tjerët për veten. Kështu që me këto fjalë dua ta mbyll që gjithë brezat e rinj ti kenë parasysh edhe këtë kontribut që kanë dhënë ungjillorët shqiptar për vendin si një mësim për të nxjerrë mësim edhe për veten e tyre. Po edhe inkurajim që edhe ne mund të jemi po një pjesë aktive në shoqërinë tonë. Të falenderoj që ishe sot me ne dhe ishte kënaqësi të dëgjonim këtë pjesë të historisë shqiptare. Ishte kënaqësi edhe për mua. Ishim në studio me Agesil Qiriazi, cili na ka dhënë një pasqyrë të ollësishme të ngjarjeve historike që nga pavarësia, hapja e shkollës së parë shqipe, e shumë çështje të tjera kombëtare ku kontribut kanë pasur e të krishterët ungjillorë. Ju vazhdoni të qëndroni me Familja 7.